Po, tani me fenomenet që kanë ndodhur, shpresoj që po merren organet kompetente. Kurse ne këtu të gjithë jemi për të solidarizuar me viktimat, rreth parë, që janë interesi i parë i joni, dhe e dyta për të ushtru një lloj, në thonjë za presioni, sensibilitetit të gjithë shoqëria, qoftë këtu në Rrëshenë, në Lezhë, por edhe në gjithë Shqipërinë, në mënyrë që të krijojmë ambiente sa më të sigurta për trit, për fëmijët, për të gjithë personat vulnerabël në mënyrë të veçantë. Prandaj që edhe ky organizim i sotshëm synon këtë lloj sensibilizimi dhe shpresojmë që gjëra të tilla mos përsëriten më. Do jep një mesazh, ju lutem, për gjithë të rinin e mirëditës së Lezhës apo edhe gjithë Shqipërisë. Mesazhi im është një fjalë, respekt. Respekt për tjetrin, respekt për trupin e tjetrit dhe respekt sidomos për personat më të dobët, më vulnerabël, gratë, fëmijët, adoleshentët, personat me aftësi ndryshe. Respekt, respekti është në bazën e gjithçka. A do të ofroni ju një ndihmë për vajzën e cila është e prekur nga ky fenomen apo për familjen e saj, ndoshta të largohen nga këtu ndonjë psikolog? Për rastin konkret nuk mund të flas. Mirë. Yeah.